Jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt në rubrikën Opinion. Vendimi i qeverisë për të kaluar Akademinë e Studimeve Albanologjike në varësi të Akademisë së Shkencave ka sjell reagime të shumta dhe po ashtu reagime edhe të profesorit akademikut Ertan Fuga, një herë është edhe antar i Akademisë së Shkencave. Profesor, përshëndetje, mirë se vini. Kënaqësi, ju faleminderit për hapësirën që më jepni. Kënaqësi e jona, t'ju kemi gjithmonë drejt për së drejti për të folur për çështje të rëndësishme, sikundër është edhe kjo e sotme. Ju vetëm e keni kundërshtuar një fakt të tillë, po pa diskutim që keni dërguar edhe një letër kryeministrit ku i keni renditur disa pika duke i arsyetuar sepse nuk duhet të ndodhë një gjë e tillë. Kjo pastaj ka sjellë edhe reagime të ministres Kushi dhe po ashtu të zotit Gjinushi. A mundet ti ribëjmë edhe një herë publike pavarësisht se ju i keni postuar edhe në rrjetin tuaj social në Facebook për ata që na ndjekin se cilat janë pikat që e kundërshtojnë një akt të tillë? Më fal Ina, zonja Kushi, zonja ministre ka reaguar ndaj letrës time dërguar. Zonja Kushi ka reaguar, ka dalë për mediat dhe ka folur për këtë pjesën e jo për reagimin tuaj. Ka patur një dalje të saj ku ka arsyetuar pse do të ndodhë një gjë e tillë ndaj akademisë. Jo për gjë, por do të kisha, domethënë, dëshirin ta kisha njohur dhe të jepja një përgjigje në formën e një dialogu që është e natyrshme, po në rregull, ecë. Dekord, flasim pak disa pika shkurtimisht ato që ju në fakt keni renditur dhe keni kundërshtuar një akt të tillë. Shiko, Ina, se tani jemi para faktit kryer. Unë do të sqaroj një gjë, që argumentat për të shkrir qendrën albanologjike dhe për t'i atashuar institutet të kthyera në njësi brenda strukturës së akademisë, kanë pasur këto 2-3 vjet, 4 vjet që ka filluar kjo ide dhe janë përpunuar argumenta, se nuk e di sot unë këtë gjë, dihet që akademia e ka kërkuar para 2-3 vjetësh me argumentat përkatës dhe pa hyrë fare që kjo qëndër ka pasur të meta e tjerë më radhë. Jo, ka qënë një strategji e kryesisë akademisë për ta përthithur këtë qëndër. Ska të bëjmë këto argumentat që pastaj zonja ministre ka zhvilluar. Po këtu unë duhet të them një gjë që në këto argumenti parë filozofiko epistemologjik ka qënë që ta kthemi albanologjin atje u ka qenë në origjinë, pra në akademi. Argumenti im që unë jap është mos sakatojmë historinë. Albanologjia jo vetëm që s'ka lindur brenda akademisë, shkencave, jo vetëm që nuk është akademia që ka lindur albanologjin, po është e kundërta. Akademia e shkencave është themeluar në 1972-shin, albanologjia ka me shekuj. Albanologjia dhe mbas luftës dytë botërore është zhvilluar jashtë akademisë dhe është albanologjia me albanologët e mëdhenj shqiptarë, si Buta, Çapej e tjerë, që dhan mundësi të themelohet akademia. Pra, ajo që logjika që akademia dhe albanologjia janë bashkë, nuk ka sens, nuk qëndron. Dhe këtu unë dua të sqaroj një gjë të shumë spekulantëve, apo të disa spekulantëve, apo të ndonjë spekulanti, i cili pa njohur historinë dhe pa ditur fare historinë e shkencës shqiptare dhe të akademizmit shqiptar, sepse është jashtë tij, thotë që në 2008-ën isha unë që frymëzova këtë eqje të instituteve nga Akademia e Shkencave. Fare, s'kam asnjë lidhje fare. Ka qenë një grup tjetër i cili argumentoi se pse institutet e albanologjisë duhet shkëputeshin nga akademia me arsyetime të tjera. Unë, shumë muaj më vonë, apo disa muaj më vonë, dhe emri im nuk figuron dhe nuk është fare në atë grup, unë çfarë kam bërë muaj më vonë, mbasi institutet ngelën një hetim pa gjë, jam ngarkuar nga qeveria e asaj kohe të drejtoj një grup pune se si të organizoheshe kjo qendër. Kjo qendër është organizuar atëherë sipas formës mësim, aplikim, projekte, mësim të nëncësisë LAP,
dhe të gjithë anatologët të cilës sot janë pensionist, janë në pension dhe kanë ardhur si antar të akademisë në akademi, kanë qenë atje drejtor, drejtor institutesh, profesor, antar senati, kanë drejtuar atë, aty kanë bërë veprat e tyre të mira apo jo të mira, punë e tyre, dhe nuk mund të ankohen se ka qenë fakti se këta institute, kjo qendër ka qenë e pavarur nga akademia që s'ka punuar. Se atje janë bërë akademik, këta që sot kërkojnë, apo kanë kërkuar, apo thonë që kështu duhet bërë. Ky është një kontradikt, sa për të sqaruar historinë e kësaj gjëje. Unë mendoj që në atë letër që i kanë bërë zotit kryeministër, unë i thosha që nëse duhen argumenta të tjerë, unë isha gati të jepja, do të thënë, kërkova dhe një takim me të nëpërmjet asaj letre, po unë nuk jam dëgjuar asnjëherë këto 15 vjet për ato ide që unë kam. Dhe një nga idet që unë kam pasur, kam thënë që Akademia e Shkencave me këtë ligj që ka dhe me këtë përbërje që ka, nuk i plotëson do tre projekte, detyrat për këto tre projekte të mëdha, që janë fjallori enciklopedisë, fjallori gjuhës shqipe dhe historia shqiptare. Fakti e tregojnë që me këtë bashkim, thuhet që ky bashkim bëhet që të plotësohet dhe këtë detyrë. Pra unë kam pasur drejt, kur kam thënë që kjo akademi nuk i përballon do të tre projekte, ashtu siç është. Fakti që tashti kërkon dhe mori përfisi Akademinë e Studimeve Albanologjike të tregon pikërisht këtë gjë. Argumentet mia janë disa, por argumenti themelor që unë kam është dhe unë mbroj pikpamjen time, këtë botë është dialogjë është edhe unë dhe i qëndroj kësaj, sepse në tërë aktivitetin tim në institucione perëndimore, në tërë unë kam studiuar akademit në Itali, në Francë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Angli, në Belgjikë, në Hollandë, që janë Royal Academy, janë me emër, asnjëra prej tyre nuk bën kërkim shkencor duke futur brenda institute nga të formave të ndryshme. Jo, akademia dhe akademizmi në ato akademi që unë kam studiuar me themel dhe ja kam paraqitur kryesisë akademisë shkencave kur kjo kryesi nuk ishte fare aty. Ja kam paraqitur një kryesi që ka qenë në vitin 2008-2009, ka dokumenta për këtë dhe kam thënë, nuk është ky modeli perëndimor i akademisë, akademia nuk është asnjë institut shkencor, asnjë departament dhe është një gjë tjetër. Çfarë është? Është një shkencë mbi shkencët, është një vështrim shkencor mbi shkencët, mbi inovacionin, mbi raportin e shoqërisë me dijen. E qartë, po, ministra Akushi, profesor, ka theksuar se akademia ka qenë e pa akredituar dhe nuk mund të funksiononte si një institucion i arsimit të lartë, dhe po ashtu ka theksuar se qëllimi i gjithë kësaj gjëje është organizimi i albanologjisë që të ngrihet në nivelin që i takon. Tani, unë e kam dëgjuar zonjën ministre, me respektin që ajo meriton, dhe çka kam parë? Kam parë që nga ditë në ditë, argumentat janë ndryshuar, dhe të them të drejtën, unë nuk jam i bindur dhe nuk i quaj argumenta bindëse. Përse? Ligji për arsimin e lartë ka termin akademi.